Mund na thoni në Islam pse është ndaluar zinaja? Fatkeqësisht ashtu si e thoni, tash në shumë kultura dhe në shumë shoqëri, sikurse po trajtohet si diçka e thjeshtë dhe normale, megjithse nëse bëjmë një hulumtim pak ma të thukt, edhe në aspektet jo vetëm në Islam, po edhe tek fe tjera, nuk ka asnjë fe që e lejon apo e legjitimon zinon në aspektin ashtu siç perceptohet apo kuptohet tek njerëzit që një femër apo një mashkull me pas raporte intime pa ndonjë kriter ose rregull. Megjithatë, edhe pse kjo kështu është pothuajse në të gjitha fetë, megjithatë rrethanat edhe jetën në cilën jetojmë tash, do thotë koha në cilën jetojmë, ka bërë që fatkeqësisht në shumë shoqëri edhe kultura të trajtohet si diçka deri diku normale ajo. Po në Islam konsiderohet një nga gjunahet dhe është ndaluar, madje ndaluar rreptësisht. E arsyeja pse është kjo kështu qëndron në faktin se Allah i Madhreshëm në Kur'anin famlar kur na flet neve njerëzve në përgjithësi thot wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun, dhe ne nga çdo gjë krijum në palë, do thot në çifte, kështu që ju të rikujtoheni. Komentatorët e Kur'anit kur flasin në lidhje me këtë thanje të Allahut të Madhërisht se çdo gjë kemi krijuar në çifte, tregon se është për qëllim që krijimin Allahu xhalla ala në krijimin e tij çdo gjë ka bë me pas të palën, me pas diçka që e plotson tjetrën, sikurse që mashkulli e femra, dita, nata, i ftohti, i nxehti, pra me pas diçka që është ajo ana pala tjetër që e plotson njëra tjetrën. Edhe tek njerëzit është mashkulli edhe femra, po jo vetëm tek njerëzit, edhe tek krijesat në përgjithësi, edhe shtazët, madje edhe te bimt kemi mashkullor dhe femror. Dhe kjo është do thot një realitet, edhe Allah xhalla ala andaj edhe e përmend se kështu i ka krijuar gjërat, vetëm Allah xhalla ala është fardus samed, është i vetëm, nuk ka nevojë për palën tjetër apo diçka tjetër, është i vetëm i panevojshëm për të tjerët, ata të tjerët kanë nevojë për të. Pra është tek. E tash në këtë kontekst Allah xhalla ala përderisa nuk kemi kritere se si bëhet bashkimi në mes të krijesave tjera, po them të kafsht ose krijesat në përgjithësi, ka qenë urësia Allah xhalla ala që tek njeriu ky bashkim në mes një mashkulli dhe një femre, një çifti, të bëhet me kritere dhe me rregulla, jo ashtu sikurse që bëhet te krijesa tjera, po të jetë me kritere dhe rregulla. Cilat janë ato kritere dhe rregulla, apo cili është ai kriteri apo rregulli, është martesa, kurorëzimi, akti i kurorëzimit që i paraprin fejesa, dhe kjo është do thot ajo çështja që duhet me pas parasysh. Andaj ne duhet ta kemi parasysh se vërtet Islami nuk e mohon ose nuk e trajton si diçka jo të mirë aspektin instiktin që e ka njeriu, instiktin seksual, po them kushtimisht, është diçka që njeri është kriju me të. Edhe andaj edhe Islami ka ndalu murgrin, që njeriu të vendos mos martohet kurrë. Pra konsiderohet prej gjërave që nuk lejohet besimtari të thotë që unë nuk do të martohem kurrë, për arsye se është largim nga tradita dhe rruga e njerëzve dhe pejgamberëve në përgjithësi. Por edhe ky instinkt duhet kanalizohet që të bëhet me anë të martesës legjitime që ka kriter dhe është diçka e shenjtë, bëhet do thotë proklamimi, siç kanë thonë këtu një herë tek ne, qitet pushk është për qëllim, bëhet e madhe që tregohet që filani është burr i filanës edhe filani është grua i filanit, dhe në këtë aspekt dihet edhe me këto kritera, prandaj edhe legjitimohet, lejohet edhe raporti dhe kontakti në mes tyre. Përndryshe, forma tjera të lidhjeve, cilat mund me i bë njerëzit, nëse janë jashtë këtij kriterit të martesës, atëherë në Islam konsiderohet e ndaluar. Po, pse është ndaluar? Kemi argumente tjera racionale të themi? Në përgjithësi duhet me e pas parasysh njeriu, besimtari në rand të parë, që çdo ndalesë në Islam ose edhe çdo urdhër
nuk është synimi objektivi i asaj ndalese me e ngarku njeriun ose me mja vështërsu jetën njeriut, asesi. Me një fjalë, kur Islami e ndalon alkoholin, nuk është synimi me e cenu mja cenu një knashësi që e ka në dispozicion, po e them kushtimisht. Jo, asesi. Islami ka ndalu alkoholin për shkak se njeriu kur të konsumon atë, vjen dhe të dehja, edhe e humb arsyen, e humb logjikën. Sa raste kemi njerëzve që kanë bërë veprime, ndoshta edhe të vrasja e veprime të kësaj natyre, rezultate ka humb vetdije, nuk ka qenë i vetdijshëm, edhe me pyet thot nuk di. Për shkak njeriu e humb atë begatin më të madhe që ja ka dhënë Allahu xhalla wala mendjen, logjikën, arsyen me cilën i logjikon edhe i gjykon gjërat, nëse e konsumon alkoolin faktikisht e humb atë. Prandaj edhe Islami e ka ndaluar. Ka ndaluar Islami mishin e derrit për shkak se është nejis, është rizq, do thotë është ndysir, nuk është e shëndetshme për organizmin. Po në anën tjetër kemi me dhjetra, mos të me qindra pije, lloje të pijev, lëngjev, që njeriu mundet mi konsumu edhe me e shujt atë kënaqësinë e tij, do thotë me pije, ose edhe me ushqime, me llojere të mishrave. Pra ndalesat nuk janë aty për ta ngarku besimtarin, po janë për t'ja drejtu edhe për t'ja lehtësu atij jetën në këtë dynjë.